Në linjë të drejt për drejt me figurë, kam tani deputetin e Parlamentit Kosovës dhe nënkryetarin e partisë AAK, kolegun tim, natyrisht edhe mikun tim, Muharrem Nitaj. Mua, përshëndetje? Përshëndetje, Adi. Me siguri duhet këtë qenë një shokim për ju dorëheqja e kryeministrit dhe rinisja e tij për të tretën herë në Hag? Tani, nuk mund të themi se lajmi nuk ka qenë i rëndë. Realisht na ka goditur shumë pavarësisht të vlerësimeve që janë bërë. Dhe që të them të vërtetën jo vetëm për Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës, për simpatizantët e zotit Haradinaj, mirë po edhe për spektrin tjetër politik në një farforme ka qenë një goditje, një si bombë. Por, unë besoj që dorëheqja e zotit Haradinaj ka qenë e pashmangshme përballë një situate të krijuar, ka qenë zgjidhja e vetme dhe e vlerësoj aktin e zotit Haradinaj si një akt pa shembull të një politikani me një funksion të lartë shtetëror, sepse nuk kishte asnjë zgjidhje tjetër përpos që të tërhiqej nga posti i lartë i kryeministrit. Realisht zoti Haradinaj, ju e dini që është ftuar si i dyshuar të intervistohet nga një panel gjyqtarësh që nuk janë të Kosovës, dhe ka qenë pa imagjinueshme që kryeministri i vendit realisht të ulej përballë një paneli gjyqtarësh, pavarësisht se sa të nderuar mund të jenë ata, por që nuk janë shtetas të Kosovës, duke marrë sovranitetin e shtetit të tij me vete dhe duke ulur përballë një paneli të tillë dhe në një farforme duke dorëzuar këtë sovranitet. Duhet thënë që kjo thirrje që i kanë bërë kryeministrit Haradinaj këtë herë në Hag nuk e gjen kryeministrin si në momentin e parë, kur ai sapo kishte filluar. Natyrisht që edhe fitoria e tij ishte e jashtëzakonshme, duhet thënë ai nuk e përdori domosdoshmërisht, politikisht, personalisht, por këtë herë kryeministri kjo thirrje e gjen me disa momente interesante. Fjala vjen dua të pyes ty, duke qenë se ne të dy kemi punuar për një institucion ku pyetjet bëhen të forta dhe të vërteta, dhe natyrisht përgjigjet jam i bindur do të vinë shumë të çiltra nga ana jote. Kryeministri Haradinaj është akuzuar nga opozita dhe nga analistë të ndryshëm në Kosovë për një marrëdhënie jo të drejtë që ai ka pasur duke i dhënë shuma të mëdha lekësh kompanive të mëdha si Bechtel, Limak, Dukagjini, të cilën e ktheu mbas kundërshtisë që pati atje vetvendosje. Çfarë ka ndodhur? Si e keni bluar nga pikpamja e komunikimit? Kam përshtypjen që e gjithë kjo është pasojë, është rezultati një lufte që unë e quaj legjitime të opozitës. Opozita gjithmonë ka për detyrë që ta godas fort qeverinë që nga momenti i parë, dhe kështu ka ndodhur edhe me zotin Haradinaj që nga dita e parë që është emëruar, është zgjedhur kryeministri i vendit, nuk kanë pushuar kërkesat për dorëheqjen e tij. Kjo është pasojë e disa informacioneve që janë jo të plota, gjysmë informacionesh. Realisht zoti Haradinaj, qeveria e zotit Haradinaj e ka trashëguar një borxh që po e përmendni ju ndaj kompanisë Bektelenka nga qeveria e mëparshme. Ka pas dy zgjidhje, ose do duhej që të paguajë ky borxh, ose borxhi do të vinte duke u rritur dhe Kosova do ta humte në gjykatën e arbitrazhit dhe çmimi do të ishte shumë më i lartë. Unë mendoj që zoti Haradinaj ka pas defektet e tij si kryeministër i vendit, mirë po zoti Haradinaj megjithatë ka arritur që ta kthejë fuqinë që shteti i Kosovës ose sovranitetin që shteti i Kosovës ka pas dorëzuar në tryezën e bisedimeve në Bruksel. Ka arritur që të bëjë disa hapa, disa vendime shumë të rëndësishme. Ka arritur që ta krijojë ushtrinë e Kosovës, ka arritur që një prej aseteve më të forta ekonomike që e ka Kosova, që është kombinati Trepsha, ta rikthej përfundimisht në pronësitë Kosovës, e ka miratuar ligjin për kryeqytetin, ka bërë ligjin për ngritjen e pagave që ka munguar 20 vjet të fundit, ka edhe shumë të arritura tjera, dhe unë besoj që pavarësisht kritikave të opozitës dhe të qarqeve të ndryshme, mendoj që zoti Haradinaj ka qenë njëri prej kryeministrave më të suksesshëm dhe më të vendosur në mbrojtjen e interesave të shtetit Kosovës në këto 20 vjetët e fundit. Të më thënë, ti më thua mua që kryeministri Haradinaj është një kryeministër me bilans, pra me rezultate. Ai natyrisht që ka patur kritikat e veta nga opozita dhe të forta madje, por ka bërë disa gjëra të rëndësishme ku pa dyshim, pa asnjë dyshim, sado të vogël, historia e taksës do të
të mbetet si një element i një lloj burrërie prej shtetari që ai ka treguar vis-a-vis jo vetëm Serbisë si një shtet jashtëzakonisht i fuqishëm, por edhe ndaj le të themi segmenteve të caktuara të politikës fqinje apo sjelljes, le të themi, të kritikueshme të Federica Mogherini, e cila është pak të thuash ka bërë një qasje jo domosdoshmërisht profesionale serioze në raport me Kosovën dhe Serbinë. Megjithatë, duke i qëndruar kësaj që ti thua dhe duke të besuar ty për arritjet, unë dua të të bëj dhe një pyetje për mosarritjet, për ato që praktikisht kanë ngelur të paqartësuara. Fjala vjen disa marrëdhënie me kompani ku në krye indirekt ose direkt ka qenë kryetari i kuvendit Veseli. Një e dyta, ngritja e rrogës së vet personale. Mu midis situatës jashtëzakonisht të keqe ekonomike të jo vetëm Kosovës, por rajonit në përgjithësi, pra një rënje e madhe ekonomike, çka në një kuptim është të mos kesh pula dhe të bësh ysh. Pra në një kuptim është ti hapësh seriozisht gojën, jo vetëm opozitës, por në përgjithësi njerëzve për të mos të parë me mbështetjen që do të duhet të bënin mbas një fitore shumë të madhe që praktikisht kryeministri bëri në Hag. I ka diskutuar, largohet kryeministri me një sens të thellë, jo vetëm kryeministri, po dhe AK me një sens të thellë analize tani më që vendi është boshte, vendi i tij si kryeministër dhe vendi Kosova pra mund të shkojë në zgjedhje? Jo, as pak. Adi ti di natyrën time, unë nuk jam për njerëzve, nuk jam për atyre militantëve që me çdo kusht përpiqet që të mbroj të gjitha vendimet edhe kur ato janë të gabuara. Por krahasimi me pagën e kryeministrit që ka pasur një ngjarje shumë e jashtëzakonshme në ambientet politike të Kosovës, unë mendoj që është një përpjekje që të mos dush ta shohësh malin nga druri. Faktikisht, thuhet që bie fjala kryeministri i Shqipërisë pas ka pagën diku 1.500 euro ose edhe më pak, por realisht kryeministrat e vendeve tona të Ballkanit kur nuk faktikisht rrogat i kanë pas të vogla, po të ardhurat i kanë pas shumë të mëdha. Zoti Haradinaj për 2 vjet qeverisje nuk e ka asnjë skandal financiar siç jeni mësuar ju për shembull që dëgjoni ditë për ditë në qeveritë tuaja ose edhe të tjerët në qeveritë e tyre në gjithë rajonin e Ballkanit veç e veç. Nuk ka pas asnjë aferë korruptive financiare. Natyrisht gabimet janë bërë, kanë qenë të do të thosha një pakujdesi e tillë. Unë për veten time ja kam thënë edhe personalisht kryeministrit nuk ka pas fare nevojë që t'ja ngris pagën vetes, mirë po është nisur nga do të thosha bujaria e tij, sepse stafi i kryeministrit që janë disa qindra veta aty kanë pasur paga qesharake dhe ka qenë një sistem i mundshëm që të korrigjoheshin edhe pagat e tyre duke u rritur që nga numri 1 i qeverisë dhe deri poshtë. Është e vërtet që kryeministri ka punësuar në përgjithësi në atë aradhe të madhe vendesh të rëndësishme pune në administratën shtetërore, njerëzit e tij të afërm? A është e vërtet kjo? As pak nuk është e vërtet. Domethënë hisja që ka marrë Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës në administratën shtetërore krahasuar me partnerët tjerë, krahasuar me partitë tjera politike është pothuajse e papërfillshme. Edhe një pyetje të fundit në raport me ballafaqimin si pozicion kryeministri që duhet të ketë qenë padyshim edhe shumë i vështirë. Është e vërtet që pretendimi që kryeministri i ka bërë një lloj imponimi e ka friksuar prokurorin i cili pastaj u largua nga vendi? Prokurori është larguar nga vendi përpa u hap çështja fare. Realisht kryeministri e ka ftuar kryeprokurorin dhe i ka dhënë gjithë dokumentacionin e zyrës tij, që është dokumentacion sekret, në shfrytëzim për pothuajse 2 muaj. Prokurori i çështjes është larguar nga vendi duke mos e përfunduar punën e tij dhe tek pasi që është larguar dhe faktikisht ka dhënë dorëheqje nga pozicioni i tij, atëherë ka filluar një farë lloj akuze ndaj tij sepse kur e ka marrë një detyrë nuk e ka përfunduar dhe nuk e ka çuar deri në fund edhe ka qenë fare i pa akuzuar. Po meqenëse se jemi në fund dhe unë besoj që do të më japësh edhe 30 sekonda kohë krasta në mënyrë që ta kuptojë opinioni publik shqiptar se çfarë ndodh me zotin Haradinaj mbas ftesës që e ka marrë për tribunalin për gjykatën speciale. Është krijuar një bindje që zoti Haradinaj do të arrestohet menjëherë dhe për 3-ën herë ai po kërkohet që të përgjigjet përpara drejtësisë. Realisht në Kosovë kanë mbritur më tepër se
80 ftesa për njerëz që do të intervistoheshin nga gjykata speciale ose tribunali i Hagës, por që realisht në secilin prej tyre, secili është i ftuar dhe në cilësinë e dyshuarit. Për zotin Haradinaj unë jam i bindur që nuk do të ketë kurfar aktakuse, mirë po thash, zoti Haradinaj është detyruar që të tërhiqet nga detyra e tij, duke mos dashur që ta ul sovranitetin e shtetit të tij në një panel gjyqtarësh që nuk janë të Kosovës dhe i bie që ta dorëzoj realisht sovranitetin e shtetit të tij përballë një paneli që është pothuajse absolutisht e papranueshme. Mua kam një pyetje të fundit. Ç'ndodh tani në AAK, ç'ndodh tani me zgjedhjet, ç'ndodh tani me le të themi skenën politike të Kosovës sipas mendimit tënd si analist? Unë besoj që do të ketë një përpjekje prej disa kundërshtarëve politik që eventualisht mos ketë zgjedhje fare. Mirëpo mundësitë ligjore janë pothuajse zero dhe besoj që brenda një afati prej 2 muajsh Kosova do të shkojnë në zgjedhje të parakohshme dhe që sipas mendimit tim do të mbahen diku në pjesën e parë të shtatorit. Aleanca e ka dyfishuar në bazë sondazheve që janë elektoratin e vet, votën e ka dyfishuar. Aktualisht politikani më popullor jo vetëm në Kosovë është zoti Haradinaj dhe unë i besoj një pozicion i jashtëzakonisht fuqishëm dhe besoj që këto zgjedhje në një farforme do të jenë referendum edhe për vetë zotin Haradinaj dhe them që do të rikthehet shumë më fuqishëm se sa që është sot. Mua të falenderoj me gjithë zemër që ishe në lidhje të drejt për drejt me ne. Ju uroj fate sukses në atë Kosovë, të cilën padyshim, pavarësisht nga këto ngjarje, e duam shumë dhe në mënyrë të pakushtëzuar për qafime. Ju falenderoj juve dhe ishte kënaqësi që them disa fjalë për shikuesit tuaj. Faleminderit shumë. Mirë, atëherë, të dashur teleshikues